Të rinjtë shqiptarë janë drejtuar sot panairit të studimeve për të njohur me mundësitë që ofrohen për të studiuar jashtë shtetit në universitete të njohura. Mbaruar bachelorin te Universiteti Bujqësor për Financë Kontabilitet dhe interesohem për studimet e masterit. Specifikisht po interesohem për Austrinë sepse kam qenë atje dhe më ka pëlqyer shumë Vienë. Edhe po më jap shumë informacione të vlefshme për business management edhe finance and accounting që janë dega ime, domethënë financë dhe kontabilitet. Unë më shumë më interesojmë për shkenca, kryesisht fushën e mjekësisë apo bioteknologji. Unë po shikoj për të gjitha, nuk është se kam vendosur tamam, se kam edhe një vit akoma. Interesi në këtë panajër ka qenë më së shumti për universitetet, por gjithashtu ka pasur të rinj në gjimnaze që do të dëshironi të studionin jashtë vendit. Për shembull, për shkollën ku unë jam asistent, ka pasur diku te 5 deri në 6 persona të cilët dëshironi të antarësoheshin. Administratorja e panajirit, Helen Lami, sqaron se më shumë interes studentët shqiptar kanë për universitetet në Angli. Në panajir nuk kanë munguar dhe ato institucionet të arsimit të lartë, të cilat ofruan bursa të plota për studentët me rezultate të larta. Ka shumë interes, ne po ne kemi universitet nga Anglia, nga vendit në Europë, nga Amerikë, edhe Hungaria, shumë i asociatë ka, nga qeveria ka bose. Të rinjt në këtë panajhir kanë mundur të informohen, por dhe të regjistrohen në ato raste kur kanë gjetur universitetin programin e studimit që kërkonin, por dhe mundësi për bursë të pjesëshme.